Presidenti i zgjedhur i Shqipërisë, Bajram Begaj, zhvilloi ditën e sotme disa takime me paraardhësit që kanë qenë në krye të shtetit. Mësohet se Begaj u takua me ish-presidentët Alfred Mojsiu, Recep Mejdani dhe Bamir Topi. Këto takime vin pa kohë para se ai të marrë detyrën e re. Presidenti i zgjedhur i Shqipërisë Bajram Begaj zhvilloi ditën e sotme disa takime me paraardhësit që kanë qenë në krye të shtetit. Mësohet se Begaj u takua me ish-presidentët Alfred Mojsiu, Recep Mejdani dhe Bamir Topi. Këto takime vinë pa kohë përpara se ai të marrë detyrën e re. 4 ditë më parë, presidenti Begaj u takua me Mojsiun, ku ky i fundit i foli për përvojën e tij në presidencë dhe i dhuroi librin midis Nanos dhe Berishës. Kujtojmë se Bajram Begaj u zgjodh këtë të shtunë, president i Shqipërisë me 78 vota pro të deputetëve të kuvendit. Kandidatura e tij u mbështet nga Partia Socialiste dhe kryeministri Edi Rama, i cili e propozoi për president pas dështimit për të zgjedhur president konsensual me opozitën.